të këte uta kisha shumë pak hapsira dhe ishte zgjedhja ime që të ikja në ekip që të merra më shumë minuta. Pastaj zgjodha Kastriotin sepse më duk oferta më e mirë që mu ofrua dhe zgjodha Kastriotin sepse besoj që do të arrim objektivin e klubit që të mbesim mes 10 ekipeve më të mira. Gjendja duket mirë me profesor Devollin. Tani këtë ditë normal ka ngarkesat e veta stërvitja. Besojmë që do ketë edhe afrime tjera për sos me shuf për flitet, tani nuk e dim. Shpresojmë të bëjmë sa më të mirë që të arrijmë objektivin në fund. Shanset normalisht që janë, shanset. Rivaliteti është i fort, por nuk besoj sepse Superliga nuk është që kanë diferencat ndonë ekipet nga njëra tjetra. Besoj se gjërat e vogla bëjnë diferencën. Shpresoj që t'i rregullojmë ne ato gjërat vogla sa do të vogla dhe bëjmë më të mirë në ndeshje, që të marrim pikët tona. Objektivi ndërtesës është të ecë sa më lart normal. Shpresojmë që të kapim edhe objektivin e Kastriotit tani që jam bërë pjesë këtë sezon. Pastaj vitin tjetër shikojmë.